Mishë të rezedili, si që keni kuptuar dhe nga sigla që sa po u shfaqemi, tashmë në hapsirën e çlirët Pink Report. Ju tashmë e dini, jeni mësuar që prej shumë kohështu në rezedili, kemi një hapsirë që kolegja Xhulia Karavella mundohet në sjellë gjithmonë personazhet të këndshëm të cilët, nga të cilët ne zbulojmë gjëra të veçanta për jetën e tyre, për karierën dhe për gjërat e tjera. Xhulia, përshëndetje, faleminderit që je këtu. Ku kemi në fokus këtë herë? Këtë herë kemi, mund ta quajmë autor. Kemi autorin Albatros Rexhaj, ai në fakt ka botuar disa botime, por jo vetëm, ai është mjaft i njohur sa i përket faqes së tij në rrjetet sociale në Facebook, ku shpreh mendimet e tij sa i përket temave të ndryshme, më së shumti temave soft, sa i përket lirisë së individit, sa i përket dashurisë dhe në fokus këtë kishim me Albatrosin, pasi faqja e tij në sipas një sondazhi në Kosovë është pallur si një ndër faqet më të klikuara. Kështu që plot, le të themi. Si na është shfaqur për mikrofonin Pink Report? Mjaft i çlirët, mjaft i çlirët, mjaft komunikues. Ke arritur të zbulosh gjëra që nuk i din të tjerët? Po, në fakt po, edhe sa i përket projekteve të reja që ai ka aktualisht, sa i përket botimit të një libri të ri apo edhe bashkëpunimit si tekst shkrues me grupin e Rokut Nat, të cilin e kemi patur disa kohë më parë në Pink Report. Po, po. Si duket si personazh? Se ka njerëz të cilët ndryshojnë nga ajo që ne e njohim për së largu dhe kur kemi një kontakt të afërt, pastaj kur bëjmë një bisedë nga pranë, duket tjetër. Jo, kam përshtypjen që ishte i një llojt ashtu siç ishte sa i përket shkrimeve të tij, që të paktën mundohet të jetë edhe thumbues, mundohet të jetë edhe i kuptuar, le të themi, sa i përket moshave të ndryshme. Ndonse ai ndonse për të thonë që një publik fremëror është ai që e preferon më tepër, në fakt sipas tij nuk është e vërtet, pasi ka dhe mjaft meshkuj që i lexojnë dhe i pëlqejnë ato çfarë ai shkruan dhe mendimet e tij kryesisht. Mirë, nuk po zbuloj më tepër, se besoj që të gjithë kanë dëshirë ta ndjekin vetë se çfarë ka shprehur për mikrofonin e Pink Report Albatros. Mirë, atëherë ndjekimi insertin. Xhulia, unë të falenderoj që ishe këtu, shihemi javën tjetër përsëri. Miqtë të Pink Report, përshëndetje. Jemi rikthyer edhe këtë javë rubrikës tonë në emisionin Rezedielli dhe në fakt sot jemi me një të ftuar mjaft special, jemi me një ndër emrat që në rrjetet sociale bën mjaft bujë sapërket shkrimeve dhe ato çfarë ai shpreh në fakt në faqen e tij zyrtare, jemi me Albatros Rexhaj. Dua të falenderoj dhe të përshëndes që je sot në Rezedielli dhe në Pink Report. Kënaqësia është e tëra ime. Faleminderit. Atëherë, marrim spunton nga një sondazh, nga një statistikë le të themi që është publikuar për Shqipërinë, që faqja juaj në Facebook është një ndër më të klikuara, një nga tre faqet më të klikuara. Diçka më tepër rreth këtij sondazhi, Beach Baza është zhvilluar diçka? Po, unë kur e kam parë, të drejtën jam befasuar. Burimin e kanë nga Ermal Mamaci në faqen e tij zyrtare. Donë kanë dalë për herë të parë të statistikat. Së fundmi do të thotë në bazë globale është bërë një lloj rangimi në lidhje me atë se në shtetet e ndryshme cilat janë preferencat e ndryshme. Donë kjo është një operacion në shkallë globale. Në Shqipëri, do të thotë, unë dola i treti. Edhe shumë lexues më shkruan, ej, ke dalë i treti, ke dalë i treti, ke dalë i treti. Ku më dola i treti, tash unë duhet të jem i pari. Tha jo, ke dali treti është mirë. Edhe më dërgoj dikush linkun, u futa dhe pashtë, të thotë që unë faqa ime ishte e treta, afer 200.000 ndjekës fansa në Shqipëri, unë djeva shumë mirë, thënë të drejten, unë kam investuar shumë në këtë raport personal me lexuesin, edhe ajo dit ishte dita më e bukur që unë mund të ndjeja. Natërish dëshira ishte që t'jam i pari, por do më rrimë dhe atje. Përse keni zgjedhur, në fakt kjo pyetje është bërë shpesh, por përse keni zgjedhur Facebookun për të shprehur rrjetet sociale, për të shprehur vendimet tuaja, shkrimet tuaja, të cilat janë vënë dhe në sken, janë edhe tekste këngësh shumë prej tyre dhe janë dhe të botuara, po pse ju i mëshoni më shumë pjesës së rrjeteve sociale? Po, para një 20 vjetësh është bërë një pyetje pse gazetarët shkruajnë gazeta kur njerëzit janë në internet. A duhet ndodhë një tranzicion drejt internet. Pas 20 viteve, ne po e shojmë këtë tranzicion. Do të thotë që mediat elektronike janë bërë pothuajsi të barazvleshme me mediat klasike, në mos shumë më të fuqishme se mediat klasike. Dhe pyetja bëhet,
që shkrimtari, artisti, gazetari, intelektuali duhet të jetë aty ku janë lexuesit, ku janë njerëzit. Sot lexuesit, njerëzit të rinj janë në rrjetet sociale. Dhe unë kam dashur që ta shkoj aty. Ajo është arena, faktikisht përpara në kohrat antike një mendimtar, një shkrimtar ka dalë në shesh. Edhe ka bërë athirin, o, Milet, do të thotë, unë kam diçka për të thënë, dhe kush ka qenë interesuar është dalër dhe e ka dëgjuar. Sot, arenat antike janë rrjetet sociale, do të thotë, nga shtëpia, krijohet një arenë, një shesh virtual, ku se cili merë pjesë me mendimin e vetë, qofë si një vëzhgues pasiv, që është shumica, po ka dhe vëzhgues aktiv, cilët marrin pjesë me komente, me ndërhyrje nga më të ndryshme. Unë nuk e kam shpik këtë fenomen, kjo është fenomen global, i pari që e ka bërë të është Paulo Coelho, i cili ka shpërthy, është e mirë që ekzistojnë sot rrjetet sociale, sepse ta krijon mundësinë e raportit të drejt për drejt me lexuesin. Pastaj është lexuesi i cili vendos. Lexuesi mund të ndjekë nëse i pëlqen, mund të refuzojë nëse nuk i pëlqen. Dhe kjo është e bukur, nuk ka më filtra. Në shekullin 21 nuk jam i varur asun as dikush tjetër nga një rekomandim që mund të vjen prej dikujt, dhe ai rekomandim mund të jetë tërësisht subjektiv, sepse mund t'i pëlqesh si njeri edhe ta refuzoj veprën. Kështu që rrjetet sociale sot janë një shesh, një arenë ku secili mund të matet. Ishte rrezik i madh, sepse jetojmë në një realitet ku ti delet dikush shumë lehtë mund të thotë ej o idiot, ta shon nonën, të fyje në mënyrat më ndryshme. Është shumë problem ta krijosh një kulturë komunikimit pranueshme nga masa. Po unë ja kam dalë. Dhe nuk ka qenë kohë e gjë e lehtë, 2 vjet për çdo ditë me shumë durim. Ka pas çaste shumë të rënda ku kam duru fyrjen nga më ndryshmet. Ka pas çaste shumë të bukura kur e kam ndjerë vetëm shumë të rëndësishëm. Po e rëndësishme është se është një rrugë e re, jeta virtuale është duke u shëndruar në diçka që po e zaventson dal nga dal edhe jetën reale. Edhe mendoj se kjo është një sfidë për gjithë njerëzimin, do jetë sfidë edhe për Shqiptarët. Ju udhtoni shpesh në Shqipëri, në Tiranë, domethënë mes Kosovës dhe Shqipërisë. Nëse do kishit mundësi të bëni një ndasi dhe një dallim mes dy lexuesve. Kam përshtypjen se është e vështirë se lexuesi mund të quhet universal, por që gjithsesi një 2-3 dallime që mund keni vënë re ju nga feedbacku që keni marrë në shkrimet tuaja. Ajo që duhet të thënë është se sot ne kemi një treg të integruar të librit. Nëse para 20 viteve ka pas dallim në mes të asaj çfarë lexon i lexues Tiranë, çfarë lexon i lexues Prishtinë, sot ky dallim nuk ekziston. Ekziston një integrim i mëshëm kulturor që ka ndodhur në mënyrë të heshtur, pa u vënë re dhe pa u ndikuar tërësisht nga politika. Do të thotë e kanë bërë lexuesit vetë, e kanë bërë mediat. Edhe e ka bërë dëshira e njerëzve që të jenë pak a shumë të njëjtë, të jenë barabartë. Ka dallime, me zate në planin së tërsisht subjektiv. Unë e kam përshtypjen se lexuesi në Tiran është më i ndrojtur. është më i ndrojtur në shprejen e asaj që ka në të vërtet e mendon. Ato që e ka në zemër është më i ndrojtur ta shprej. Dhe më letë fletë për gjëra, për shemëll për krizën e Korejnë e Veriut, për amnezin e Shumaherit e të ngjashme, se sa flasë për diçka intime të vetën që e ngarkon. Do të ka një lloj presioni të heshtur social. Lexuesi në Prishtinë është një çik, për mendimin tim është pak më i hapur në këtë drejtim, që ndonjëherë e bën edhe më vulgar. Do të fakti që është më i hapur e bën më vulgar. Por në thelb nuk ka ndonjë dallim. Shihet janë pak a shumë të njëjta. Edhe pritjet që është më rëndësishmja janë pak a shumë të njëjta. Dhe kjo duke marrë parasysh se unë ndihem mirë si në Prishtinë, si në Tiranë, faktikisht më bën të ndihem si në shpitime, si atje, si këtu. Sa i përket temave, duhet të ndalesh edhe këtu, sa po përmendët tema intime, tema të prekshme për çdo kënd, që deri diku janë temat universale si dashuria, apo nuk e di, derivatet e saj të ndryshme rreth dashurisë për dikë, apo dashurisë për familjen, apo në pjesë të ndryshme. Në fakt, disa tema të tjera që ju janë interesin tuaj dhe në fokusin tuaj, sa përket shkrimeve dhe botimeve. Unë shkruaj për, në thelb shkruaj vetëm për një gjë. Ajo është liria e individit. Edhe liria e individit është thelbi i gjithë krimtarishtimi. Individi të ndjehet i lirë dhe komod, mbi të gjitha i sigurt që ta shprej vetë vetën e vetë. E gjithë krimtaria ime sillet rreth kësaj. Do e marr si shembull, si medium të shprehjes kësaj ideje dashurisë.
raportet ndërnjerëzore në kuptimin më klasik të mundshëm, do të thotë intimiteti mes dy njerëzve. Do erë marrë në këndvështrimin e raportit mes dy gjinive. Do erë marrë në këndvështrimin e një të riu i cili përpiqet ta gjejë veten në botë. Po në thelb është kjo, liria e individit. Unë mendoj se ne si shqiptarë, pavarësisht ku jetojmë, e kemi këtë problem. Ende nuk ndihemi të lirë ta shprehim vetveten ashtu si me të vërtetë ndihemi. Ose frigohemi nga punëdhënësi, ose frigohemi nga burri, ose frigohemi nga bashortja, ose nga i dashuri, e dashura nga shoqëria. Do të kam një përshtypje se është një teatër i madh, një teatër maskash nga më të ndryshmet, ku mungon e vërtetë. Njerëzit frigohen ta shprehin vërtetën. Dhe ky është këtë tematikë unë e shpreh në mënyrë më të hapur në librin tim të rradhës. Zonja Z, që do ta nxjerrë së shpejti, ku flas për këtë, ku si subjekt, si temë marr gruan shqiptare, e cila thotë, nëse vendos të ndjekësh ëndrat, ta shpërfaqësh identitetin, kërkosh lirinë, përfshij dhe lirinë emotive, seksuale, erotike, atëherë duhet bësh gati se do të shpallin të vdekur për së gjalli. Për të arsye është zonja Z, Z është edhe për zombi. Edhe kjo është realiteti i dhimbshëm i tjetuarit të ne, jo vetëm te femrat shqiptare, po është edhe te meshkujt shqiptar. Meshkujt shqiptar janë qenje shumë të ndihshme, po ekzistojnë në një kontekst, jetojnë në një kontekst ku duhet thonë jemi të fuqishëm, dashuria është punë vajzash, e të ngjashme, nuk bën të shprehësh ndjenjat. Do të është një lloj presioni nga publiku. Përdesa është një shprehje në Prishtinë, thonë meshkujt shqiptar janë shumë nano, domthonë shumë të butë, shumë qetë. Po detyrohen të shprehin një pjesë tjetër të personalitetit të tyre që në fakt nuk janë ata vetë. Edhe këtu është thelbi krimtarisë time. Dikush thotë Albatrosi ka më shumë lexues femra. Në dukje në shkrim far po, por nuk është vërtet. Unë kam shumë lexues meshkuj, sepse atëherë kur nuk na shohin shokët, që kanë pritjet që ne duhet jemi macho e të ngjashme, ne jemi shumë të butë. Meshkujt shqiptar janë shumë të burtë, edhe nëse analizojmë folklorin tonë, e shohim që jemi qenje që kemi dashuruar shumë. Dhe unë nuk dua të bëj asgjë tjetër, po vetëm t'i përkujtoj njerëzit për këto vlera që unë mendoj janë brenda shqiptarëve, po që si rezultati një historie jo të mirë, përvojave jo të leta, paka shumë na kanë tjetërsuar. Do të ndalesha tek botimet tuaja, tek libra që keni botuar, pasi një prej tyre është edhe shpallur si libri më i shitur në Panairin e vitit 2013 në Tiranë. Mund të na thoni diçka rreth tyre? Po Edith është histori në vete, është historia ime në radhë parë, cilën unë e shprej në mënyrë artistikë. Unë e them në fillim të librit, gjitha ngjarjet në këtë libër janë të vërteta, vetëm ka ndodhur një dimension paralel. Ky dimension paralel është bota artistike e shkrimtarit, që mund të jetë reale, mund të mos jetë reale në fund fundit, secili lexues e kupton ashtu si e ndjen si është më së miri. Po Edith është historia ime, po në njëjtën kohë është historia e X-it, Y-it dhe Z-it, sepse secili njeri në jetën e vetë synon të takoj dikë që do tjetë e fundit në të gjitha aventurat. Sepse jetë është një aventurë. Dhe ne shkojmë për një situatë tjetër, jo se dëshrojmë të bimë në sy, ose se dëshrojmë të gjejmë qëtësin. Qëtësin, ku njeri unë dalet, edhe thotë, ah, kjo është e vërtetë. Kjo është edhe, kjo është rëfimi për edhe. Lexues të mi e kanë ndjerë këtë, e kanë ndjerë qysh para se të delë të libri, edhe ky emocion tash 4 muaj pasi që ka dalë libri vazhdon edhe më tutje, Edith kërkohet vazhdimisht. Dhe arsyeja është shumë e thjeshtë, është vërtetësia e Edithit si personazh, po dhe vërtetësia e Edithit si imazh, si motiv, si ide. Edithi im është shumë i vërtetë, por aq sa ekziston një Edith i ngjashëm edhe për secilin lexues. Projektet e reja tham që ka të bëjë me botimin e ri, cili pritet kur do të jetë në duart e lexuesit në fakt. Unë duhet të jemi sinqertë, nuk është se jam duke shkruar diçka të re. Unë kam shkruar në kontinuitet dhe kam disa shënime të mia, cilat do të thonë kjo është shkruar, që është fletore ime punës, ku unë i shënoj gjërat nga më ndryshme, mendime si më vinë ashtu. Edhe këso fletore kam shumë. Ta çfarë jam duke bërë, është jam duke i mbledhur të gjitha, duke i bërë një redaktur të vogël, do bëj një përmbledhje, e cila do të delim në maj. Do të në maj, me 22 ose 23 maj e kam caktuar këtë datë, jo për diçka, po unë jam shumë për tacë, nëse nuk kam afat, nuk e bëj kur. Më duhet një afat e di se duhet të përqendrohem në realizimin e atij afati. Do të thonë zonja Z, kështu quhet libri,
është përmbledhje e krimeve të mia më të mira gjatë viteve, po dhe do ketë një krim enkas për këtë përpotim. E veçanta është se do të del në të njëjtën kohë, në ditën kur bëhet promovimi i librit, do të realizohet edhe si shfaqje, si monodram. Njerëzit do të kenë lezuesimi, do të kenë mundësi ta shohin një manifestim të zonjës Z në skenë këtu në Tiranë, ku ajo do të interpretojë për diku rreth 50 minuta, do të thotë pjesët më të bukura që dalin nga ky libër. Zonja Z është një rrëfim për një grua. Ja keni besuar këtë rol në fakt, apo ende është herët për një përcaktim? Ende është herët të flasim, do të thotë është një vendim që kam në mendje 2-3 aktorë, po është herët, do të thotë sepse nuk dihet. Po kam bërë ca punë tjera, përshëndetje kam përzgjedhur Ballinën, aktoria Ilda Pepi është në Ballinë, dhe ka punuar shumë me fotografën, dhe besoj që do del diçka shumë interesante dhe shumë e bukur. Dëshoj ta bëj një promovim ndryshe, do t'ja jap mundësinë lexuesit ta shë një manifestim të zonjës Z në skenë, e pastaj ta lexoj ta kryoj zonjën Z brenda vetit. Po e jap vetëm një detaj nga zonja Z, ajo bë pyetjen. Thot, nëse një, pse thot kjo botë është e tillë, paka shumë për parafrazoj, nëse një moshkull shkon me 10 femra, është heroi i lagjës, ndërsa nëse unë dëshroj të provoj diçka më shumë, atëherë unë jam lavirja e lagjës. Edhe vazhdon diskutimi. Do në paka shumë janë këto tema, është liria erotike, liria intelektuale, po mbi të gjitha e drejta që t'jemi të vërtet. Ndërkohë ju keni bashkëpunuar dhe me grupin Na, sa përket teksteve të këngëve. Një artist del themi disi lirik me një grup rock. Në fakt si ka ardhur ky bashkëpunim, pasi temat janë disi të buta, ndërkohë që muzika rock sido që tjetër është e fortë. Muzika rock është thelbi i lirisë njerëzore. Dhe nëse e analizojmë me kujdes, e vrejmë një detaj se në prapa asaj vrashtësie në shikim të parë është një butësi shumë e madhe. Kjo vrashtësi është ajo që na imponon bota, ndërsa butësia është ajo që na jemi në të vërtetë. Këtu është lidhja ime me rokun, me grupin Na. Unë besoj që do të nxjerrim një hit të mirë. Kënga do jetë pjesë e librit Zonjës Z, do të thotë kënga që do nxjerrim me grupin Na. Lirika do të jetë nga libri. Besoj ta bëjmë edhe një video, ta bëjmë edhe një videoklip të mirë. Nuk dyshoj në sukses. Më herët kam pasur një këngë me një këngëtar relativisht të ri, të panjohur për në kohë, ne ke emra, të vdes apo të pres, ka fituar 2 çmime për 2 javë netët e videoklipit shqiptar këtu në Shqipëri dhe ka fituar si artisti më i ri në Videofest. Kështu që pres edhe me grupin Na do të kemi diçka të ngjashme. Kënga është shtruar. Mund të them se do jetë këngë gjatë, duke rreth 5 minuta. Dëshirojmë të krijojmë një November Rain në versionin shqiptar. Do të thonë sillet, pështillet, tema është dashuria, është seksi, liria, gjashme, do të thonë këto janë thelbi çdo gjë. Duke dashur ta mbyllim të intervistën, një mesazh për lexuesit tuaj që ju ndjekin tani. Mesazhi është t'jeni të vërtetë, pavarësisht çfarë është pyetja, mos vuani nga ato konvencat, jam do të jam djalë qyteti edhe duhet të kem komplekset e lagjës time. Jam burri martuar dhe tani duhet të mbyll gojën. Jam grua dhe pritjet nga unë janë këto ose ato. Njerëzit duhet të jenë të lirë. Pse? Sepse vetëm nëse jemi të lirë, mund të bëhemi të përgjegjshëm. Kjo është mesazhi. Faleminderit shumë. Miqtë të Pink Report, edhe për këtë javë rubrikës tonë erdhi fundi. Unë ju falenderoj që keni qëndruar në shoqërinë tonë dhe shpresoj të ritakojmë sërish së bashku në insertet e tjera të emisionit 30 dielli, vetëm në televizionin tuaj këtu në një report.